Dit kur nuk u laborator me mur dovana ku nxukur kët fenomen. Po, e vetmi mënyrë për mi zhduk këta amikall në benzen, për ndryshe rinxhallën apo. Fëtëshiot. Ej, po s'ki nevoj më umara, këtë që na pandashuna. Puna është serioze. Sa ma shpet me gjithë lanë djekse, ose për ndryshe kina me kapitolu. Kina me përfundu njëjtë sikur këta që për i vrasë. Po mirë dajt me së pamarak, se kina gjithë kocat dinozaurave s'po gjojnë a lanë djekse. Këtë me ecë pak me eksploru dhe e gjojnë.
më nalë dhe më ushy pak. S'kemi angër që 48 orë. Duhet, duhet. Qëfar sakrifice ma nuk më thonë fjolla e. Për më morë një ditë frimë, do të me rëftu më shumë faktorë. Armikën, smundjen, etjen, urinë. Ah, qëfar kuptimi fjolla e. Qëfar kuptimi? Qëfar kuptimi dhe qëfare? Sa jetës tu një akum lo një amër. Lufta e vdekjes. Lufta e vdekjes? Lufta e vdekjes. Ka njerë po mjerë me bërtit me kitë zonin që fa. Po kur gjo nuk dërshan. Ti që nuk përnë shala. S'ki ma shumë amër. A vazhdojmë rrugën amër? Duhet pa tjetër me vazhdo. Mafia connection, për bare shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip jet, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të loj me zinë fekshëm. Ratata, ratata, shumë në zedo shbereta. Mafia connection, për bare shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip jet, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të loj me zinë fekshëm. Zonat njerëzve, dikush o kalu mdim. Nuk jam e sigurt, nuk po një në zona normal.
Ta zona e shumë qudeqëm. Kushdo kovë, duhet me këshyrë, në shtë nukon njerës, duhet minimum. Po, në ashtë ajo në t'infektum, atër është shumë vonë. Ma mirikëm, ashtë të kështu jo me rësë kapitor. Rrë këtu që donë, këthejna pasi ta shofë si shka ko. Jo, po vjedhon me ty. O, Zotë, një tjalli vogël është për masë. Më sugotë, në shtë ashtë infektum. Jo, nuk është. Ki kujdes, më su afro se ku ka smuaj tjetre. O, Zotë, nuk e pas ka dorën, po drigët. Ma, më se mëtë. Leja shtu në fatin e vetë lëftes. Po drigët, po ma mirë. Po ka i ri, po më kujton diçka për vllavin. Mosu të të voglesh, mosu të të. Si ki emrin? Fajte. E ku i ki prind të? Na i na kon më një ushtri të mollë, neve na hekëm pja tyhet. Prind të më kam vdek dje. Mirë, tash mosu të të. Tash jeme neve. Hajde tash, duhet me ikë për këtu, se po vjen era shumë e keqe këtu, mu mi mu infektu. E ku po shkojmë tash? Po shkojmë? Po shkojmë e një vend ma të sigurt. Hajde tale. Bobi më ka thonë se një kurina kënë një ushtrit e mova ato është a gjua ushqime ato rëqim në numri njëzve dhe në hekëm për atyve sa të poshtë e jo, pëse i një ashtë? E përla kur një kërë i kërë i rrë s'kime me për njëshë në në këtë të rrëtë po ka shumë ti pektu nuk mu më në një gjithë. Jo nuk e mbën me, të kam diqka. A e të diqka në kjo dhejko, a të kam tërgu me përgjë në kërdi. Jo sëksisht, të që kam tonë se të kesh mund tim njërë. Do me tonë vetë në shtrije. Nuk e ti një të ashtë në ashtë. A më në e mërë të të qëtër. Po, e koshu që e jute? Aja ka shku, në në shtëpia, në këqyrë nëse kam dhe të qëtë diqka. E, në në shku në bashkë, shkëm që atje e marrë të. Këtu ka dhe në banë ma pak, edhe s'ka njërë. E jo, shku në dhe të dhejsa, të lirëtu. Të lirëtu dhe në ditë e dhejnë. Edhe pëta e ka marrë një dhe, në në vërdojnë. Jemi një. Njërë është lajfër të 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 kam falë. Nuk e ti, s'ko pëse një jetu ona. Nuk o arsye, në që këtë do zuna, a më për që kam e jetu. Në mes të ferri. Në ditë kam u bo mirë, për ata dhe për liftonë. Nëse jo për neve, për gjeneratat e reja. Thank you.
shumë hot. Afor me e njësh ugly bitch. Qyre vjetën t'in pas qyre. Tani folk për mu, jo për ty. Unë jam Hollywood, ti je mut. A gjetën e sa? Jo, nuk gjeta, ki shumë t'infektum rrugës, me zi që kështoha vetë. S'ka borë na? Dërra dhe pak, ku më dalë me lypa petone. 2 km prej këtu i di pash një vend banemish aty. Po shkojna bashkë të si i sigur t'i menajt të vetë. S'moj mu me hecë. Ajde i fort jeti. Së bashku e dalë, nësi gjithë shek në dalë. Edhe sa fishek me plumat kanë vetë? Të fundit e kam tash. Probleme bo për gjithë shka. Duhet me dalë me ecë ma shpejt. Me gjithë vend banime. Kemi munges për... Gjdo sen. Po mdo këtë është kanë vjen fundi. Jo, nuk ka fundi. Ko me të sot 13 km për ty. Ko më shkuo për te i vendeve që janë të rrezikshme për i virusit. E kur të kthejna? Kur kthejna shok jem të regon që ka i vje fundi. Po qona hatër jetë se...
kush kus me ju ngua men ka thon kush me ju ngu sot to brolla me kalzu doti me ju shku qon ma te si fyra bort qon do t'bort du shku bore na me mor jeta se duhet prit një dit bort një dit bort ratata ratata shumë nëse do shvereta mafia konek shumë për bore shumë të et shumë du dhe vas shqip jet ka një buhet kes shumë tiri para syve që ka qkesh, unë jëm fresh, unë jëm bles, faketoj me thes Zotim ka beku, zel të du, motherfucka ti Unë më shty me mu, unë jëm mirë jot, unë jëm firë jot Unë jëm baba jot, them na jot e kollën se jëm shumë hot Ofër me e një është ugly bitch, qyre vetën tim pas qyre Dani folk për mu, ju për ty, unë jëm Hollywood, ti e mut Ratata, ratata, shumë në zetë është bereta Mafia konek, shumë përbore, shumë të esh Shumë bëdhe vas, shqip, jet, tani buhet kesh Shumë tiri para syve, dajnë të dojme se të fek Ratata, ratata, shumë e të shvereta Mafia konek, shumë përbore, shumë të esh Shumë bëdhe vas, shqip, jet, tani buhet kesh Shumë tiri para syve, dajnë të dojme se të fek Shumë
disa të infektum që po i rasim kanë fillu më rinjolla vet. Një dit kërë më kënë laborator më mërë dovana ku në cukur këtë fenomen. Po? E vet një mënyrë për mi zhdu këta amikal në benzen, për ndryshe rinjolla në vet. Fej, dreqë jatë. Po s'ki nevoj më umara, këtë që nga pandashe nga. Punë është serioze. Po të sama shpet me gjithë lanë djekse, ose për ndryshe kina me kapitolu. Kina me përfundu njëjtë sikur këta që për i vrasë. Po mi e dajtë nëse për marak, se kina gjithë kocat dinozaurave, s'po gjojnë a lanë djekse. Këtë me ecë pak me eksploru dhe e gjojnë.
Duhet më nalë edhe më ushqy pak. S'kemi angër që 40 orë. Duhet, duhet. Qëfar sakrifice ma nuk më thonë fjole a jetë. Për më morë një ditë frygu do të në ryftu më shumë faktorë. Armikun, smundjen, etjen, urin. Ah, qëfar kuptimi fjole a jetë. Qëfar kuptimi? Qëfar kuptimi dhe qëfare? Sa jetës tu nja ku mblon një amër. Lufta e vdekjes. Lufta e vdekjes? Lufta e vdekjes. Ka njerë po mjerë me bërtit në kitë zonin që po. Po kur gjonë më dëshon. Ku që në këtë në shonë? S'kem atë shonë amër. A vazhdojmë rrugën amër? Duhet pa tjetër me vazhdojmë. Mafia connection, përbore shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip njët, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të kloj me zinë fekshëm. Ratata, ratata, shumë nëzit është bereta. Mafia connection, përbore shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip njët, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të kloj me zinë fekshëm. Dikush o ka lëndim. Nuk jam e sigurt, nuk po një në zonë normale.
Këta zona e shumë qudeqëm. Kushdo kovë, duhet me këshyrë, në ashtë në konë njerës, duhet minimum. Po, në ashtë ajo në t'infektum, atërë është shumë bonë. Ma mirikëm, ashtë të kështu jo me rësë kapitur. Rikë tu që donë, këthejna pasi të shofë si shka ko. Jo, po vjedhën me ty. O, Zotë, një tjali vogël është për masë. Më sugotë, në ashtë është infektum. Jo, nuk është. Ki kujdes, më su afro se ku ka smuaj tjetre. O, Zot, nuk e pas ka dorën, po dridhët. Ma, më se mëtë, le ashtu në fatin e vetë lëftes. Po dridhët, po, po ma mirë. Po ka i ri, po më kujton diçka për vllavin. Mos të të vëglesh, mos të të të. Si ke emrin? Fajte. E ku i ki prëndë të? Na i na konë me një ushtri të mogë, neve na hekëm pja tyhet. Prejtë të më kam dhejtë tje. Mirë, tash mos të të. Tash jeme neve. Hajde tash, duhet me ikë pe këtu, se po vjen era shumë e keqë këtu, mu infektu. E ku po shkojmë tash? Po shkojmë. Po shkojmë me një vend ma të sigurt. Hajde tale. Ne kemi jetu në një ushtri, po të nuk kam jashtë infektuar. Po se tash je jashtë, unë nuk e di saksisht. Bobi më ka thonë se ne kemi na kemi në një ushtri të madhe, ato ishte gjua ushqime. Ato rreqin numrin njerëzve dhe na hekën për aty. Sa të poshtë. E ju, se jeni jashtë? E përla, ku një kemi kërëmra? S'kemi me të njëshë. Po ka shumë ti pektu, nuk mu më një një gjithë. A e dhe një gëmë të të të? Jo nuk e mba me, po kam t'i qka. A e dhe qka në kjo të të? A ta kam të rëgjë me të një një të një të një të? Jo seksisht, të që kam tonë se kjo është më ti një. Do me të të vetë një shtrije. Nuk e di një kashtë në shtetë. A në me në mojë të në të qëtë është. Do, e ko është që e jute? A e ka shku në në shtetëja, në që nëse kam dhe të qëtë të qëtë. E, në në shku në bashkë, shkëm që atë janë marrë të. Këtu ka dhe në banë ma pak, a dhe s'ka një arë. E jo, shku në bje të besa, të lëftu. Të lëftu dhe në ditë në të një. A dhe pësa e ka në arë një të, në në vërdo në. Jemi një, një është lajë forë të kanë parë. Nuk e ti, s'ko përse një jetu ore, nuk o arsye, një që këtë o zuna, a më për qëka me jetu, në mes të ferë. Një ditë ka më bo mirë, për ata dhe për liftonë, nëse jo për njëve, për gjeneratat e reja. Thank you.
ish ugly bitch. Qyre vjetën din pas qyr. Tani folk për mu, jo për ty. Unë jam Hollywood, ti je mut. A gjetën e sa? Jo, nuk gjeta, ki shumë t'infektum rrugës, me zi që fështoha vet. S'ka borë, na? Dërë edhe pak, ku me dalë me lypa petone. 2 km për këtujti pash një vend banemish aty. Po shkojnë a bashkë si e sigur t'i menajt të vet. S'muj mu me hec. Ajde i fort jeti. Zbashku e dalë, nësi gjithë shekin e dalë. Edhe sa fishek me plumat kanë vetë? Të fundit e kam tash. Probleme bu për gjithë shka. Duhet me dalë me ecë ma shpejt. Me gjithë vend banime. Kemi munges për... Gjdo sen. Po mdo këtë është kanë vjen fundi. Jo, jo, nuk ka fundi. Kom ejtë sot 13 km për ty. Kom shkua për te i vendeve që janë të rrezikshme për i virusit. E kur të kthejna? Kur kthejna shok jem të regon që ka i vje fundi. Po qona hatri jetë se... Thank you.
jote zbon që ka qkesh. Unë jëm fresh, unë jëm bles, faketoj me thes. Zotim ka beku, hell to do, motherfuck ati. Unë më shty me mu, unë jëm meri jot. Unë jëm firri jot, unë jëm baba jot. Them na jote kollet se, jëm shumë hot. Offer me e njësh ugly bitch. Qyre vetën tim pas qyr. Dani folk për mu, jo për ty. Unë jëm Hollywood, ti je mut. Kanë fillu më rinjolla vetë.
Një ditë kur më kohë në laborator me mërë dovana, ku në cukur këtë fenomen. Po? E vetë një mënyrë për mi zhdu këta amikal me benzen, për ndryshe rinxallën a petë. Hej, dreshqë, jo. Ej, po s'ki nevoj më umara, këtë që na pandashu na. Puna është serioze. Duhet sa më shpejt me gjithë lanë djekse, ose për ndryshe kena me kapitullu. Kena me përfundu njëjtë sikur këta që për i vrasin. Po mi e dajt nëse për marak, se kena gjithë kocat dinozaurave s'po gjojna lanë djekse. Duhet me ejtë pak me eksploru dhe e gjojna. Yeah.
muaj më shumë. Duhet më nalë edhe më ushqy pak. S'kemi angër që 48 orë. Duhet. Qëfar sakrifice ma në më thonë fjolla jetë. Për më morë një ditë frimë, do të në rrëftu më shumë faktorë. Armikën, smundjen, etjen, urinë. Qëfar kuptimi fjolla jetë. Qëfar kuptimi dhe qëfare? Sa jetës të nga kumblon një ama. Lufta e vdekjes. Lufta e vdekjes? Lufta e vdekjes. Ka njerë po mjerë me bërtit në kitë zonë që. Po kur gjonë në dëshëm. Kuj që në këtë në shonë. S'kima të shonë. A vazhdojmë rrugën e? Do të pa tjetër në vazhdojmë. Mafia connect, shumë përbore, shumë të esh, shumë bëdhe vas, shit, vjet, tani bëhet cash, shumë tiri para syve, dajnë të loj me zet, fek, shumë ratata, ratata, shumë nëzet është bereta. Mafia connect, shumë përbore, shumë të esh, shumë bëdhe vas, shit, vjet, tani bëhet cash, shumë tiri para syve, dajnë të loj me zet, fek, shumë. Kësi zonat njerëzve, dikush o ka lëndim.
Nuk jam e sigurt, nuk po një zonë normal. Këta zona e shumë të deqëm. Kushdo kovë, duhet me këshyrë, nështë nako njerës duhet minimum. Po nështë ajo në të infektum, atër është shumë vonë. Ma mirikëm, ashtë të kështu jam e rësë kapitor. Rektu që donë, këthejna pasit a shofë si shka ko. Jo, po bjellon me ty. O, Zot, një tjali vogël është për mas. Më sugot, nështë ashtë të infektum. Jo, nuk është. Ki kujdes, më su afro se ku ka smuaj tjetre. O, Zot, nuk e pas ka dorën, po drigët. Ma, më se mëtë. Leja shtu në fatin e vetë dhe vtes. Po drigët, po ma mirë. Po ka i ri, po më kujton diçka për vlavin. Mosu dhët, voblesh, mosu dhët. Si ki emrin? Fajte. E ku i ki prind të? Na i na kun me një ushtri të mollë, neve na hekëm pja tyhet. Prind të më kam dhe i gdje. Mirë, tash mosu dhët, tash jeme neve. Hajde tash, duhet me ikë për këtu, se po vjen era shumë e keqe këtu, mujmë i mu infektu. E ku pushkojmë tash? Pushkojmë? Pushkojmë e një vend ma të sigurt. Hajde tale. Bobi nuk ka konë se një kërin a konë një shtritë mova ato i shtë aljua në shqime ato rëqim në numri njëzve dhe në hekëm për atyve sa të poshtër e jo, se i një ashtë? E përla ku një të një kërë mërë s'kime le për një shtë s'kime le për të të rëtë ku ka shumë ti infektu nuk mu më një gjithë. Ajde, jo nuk e mba me, të kam t'i qka. Ajde, të qma kjo të e ka, a ma kam tërgu me pa gjo në kërë. Jo saksesh, të që kam tonë së kjo shpëti mërë. Do me pa vetë në shtrije. Në të di një të ashtë në ashtë. A më në e mba të në të qëtë. Po, në të kosho që e jute. Aja ka shku në më shtetia, në këqyrë nëse kam dhe të shkër të qka. E, në më shkën bashkë, shkën dhe që ati e më rëzët. Këtu ka dhe më banë më pak, a dhe s'ka njërë. E jo, shkën në vjetë të dojësa, të liftu. Të liftu dhe rënditë e dhejë. E dhe përta e ka në alë një detë, në në dërdojnë. Jemi njërë. Njërë është laj forë të dhejë. Nuk e ti, s'ko pëse me jetu ore, nuk ko arsije, nuk që këtë zuna, a më për qka me jetu, në mes të ferri. Në ditë ka më bo mirë, për ata dhe për liftonë, nëse jo për neve, për gjeneratat e reja. Shumë në zetë është berreta Mafia konek Shumë përbore shumë të esh Shumë bëdhe vas shqip vjet Tani bëhet kesh Shumë tiri para syve Dajnë të lojme se të fek shun Ua Ha
ti me ju shku Qon ma te zi syra bor Qon do t'bor Tu shku por e na me mor Jeta ses duhet prit një dit bor Një dit bor Ratata, ratata Shumë në zeto shbereta Mafia connect Shumë për bore shumë të es Shumë bër e vas shqip vjet Tani bohet kes Shumë piri para s'tyve Dajnë të qenë në fek Vjetën t'im pas qyr Tani folk për mu Jo për ty Unë jam Hollywood Ti je mut Ratata, ratata Shumë në zeto shkereta Mafia connect Shumë për bare shumë të es Shumë bëdhe vas Shqip vjet Tani bohet cash Shumë tiri para s'tyve Dajnë të dojme se të fek Ratata, ratata Shumë në zeto shkereta Mafia connect Shumë për bare shumë të es Shumë bëdhe vas Shqip vjet A gjetë në esa? Jo, nuk gjetë, a ki shumë të infektu në rrugës, me zirë që fështoha vetë. S'ka borë, na? Dërë edhe pak, ku me dalë me lujë papetone. 2 km për këtu i t'i pashë një vend banemish atë. Po shkojnë a bashkë të se i sigur t'i menajtë të vetë. S'mojnë mu me hecë. Ajde i fort jetë. Bashku e dalim si gjithë shekin e dal. Edhe sa fishek me pluma të nëmit? Të fundit e kam tash. Probleme bo për gjithë shka. Duhet me dal me ecë ma shpejt. Me gjithë vend banime. Kemi munges për... Gjitho sen. Po mdo këtë është kam vjen fundi. Jo, jo, nuk o fundi. Ko me e sot 13 km për ty. Ko më shkuo për te i vendeve që janë të rrezikshme për i virusit. E kur të kthejna? Kur kthejna shok jem të regon që ka i vje fundi. Po që në hatri jetë se... Thank you.
me të vënove. Bye.
që po i rasim kanë fillu murin gjolla vet. Një ditë kur më kohë laboratorin murë dovana ku një cukur këtë fenomen. Po? E vet një mënyrë për mi zhdu këta amikal në benzen, për ndryshe rinë gjolla në vet. Fej, dreqë jo. Po s'ki nevoj më bumarat, të di që nga ka ndaqë shumëna. Puna është serioze. Po të sa ma shpet me gjithë lanë djekse, ose për ndryshe kena me kapitolu. Kena me përfundu njëjtë sigur këta që për i vrasë. Po mirë dajtë nëse bumarat, se kena gjithë kocat dinozaurave, s'po gjojna lanë djekse. Po të me ejtë pak me eksploru dhe e gjojna.
shumë. Duhet më nalë edhe më ushqy pak. S'kemi angër që 40 orë. Duhet, duhet. Qëfar sakrifice ma nuk më thonë fjolla e jetë. Për më morë një ditë frymë, duhet më luftu më shumë faktorë. Armikun, smundjen, etjen, urinë. Ah, qëfar kuptimi fjolla e jetë. Qëfar kuptimi? Qëfar kuptimi dhe qëfare? Sa jetës tunja ku mblon një jamë. Lufta e vdekjes. Lufta e vdekjes? Lufta e vdekjes. Ka njerë po mjerë me bërtit me kitë zonën që po. Po kur gjo nuk dëshon. Ku që nuk të dëshon. S'kema të shumë alë. A vazhdojmë rrugën alë? Duhet pa tjetër me vazhdo. Mafia connection, përbare shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip vjet, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të lojme se të feqëm. Ratata, ratata, shumë nëzit është berreta. Mafia connection, përbare shumë të eshëm. Bëdhe vas shqip vjet, tani bëhet keshëm. Diri para syve, dajnë të lojme se të feqëm. Zonat njerëzve, dikush o ka lëndim. Nuk jam e sigurt, nuk po njën zona normal.
Këta zona jo shumë që deqëm. Kusht do kovë, duhet me këshyrë, në është në konë njerës, duhet minimum. Po, në është ajëm t'infektum, atër është shumë vonë. Ma mirë ikëm, është të kështu jo me rësë kapitur. Rëk tu që donë, këthejna pasi të shofë, si shka ko. Jo, po vjedhon me ty. O, Zot, një tjali vogël është për mas. Më sugot, në është të është infektum. Jo, nuk është. Ki kujdes, më su afro se ku ka smuaj tjetre. O, Zot, nuk e pas ka dorën, po dridhët. Ma, më se mëtë. Le ashtu në fatin e vetë lëftes. Po drigët, po ma mirë. Po ka i ri, po më kujton diçka për vllavin. Mosu të vogësh, mosu të. Si ki emrin? Fajte. E ku i ki prind ti? Na jena kun me një ushtri të madh, neve na hekëm pi atyhet. Prindëm kam vdekë dje. Mirë, tash mosu të. Tash jemi neve. Hajde tash, duhet me ikë për këtu, se po vjen era shumë e keqe këtu, mujmë i mu infektu. E ku po shkojmë tash? Po shkojmë? Po shkojmë e një vend ma të sigurt. Hajde tale. Bobi nuk ka thonë se një kërin a thonë një ushtri të modhë ato ishte a gjua ushqime. Ato rëqim një numri njëzve dhe në hekëm për atyve. Sa të poshtë. E jo, se i një ashtë? E përla të një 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 Jo nuk e mba me, të kam diqka. A e di diqka kjo dhejtë, a ta kam përgjë me të gjithë të dhejtë. Jo seksisht, të që kam tonë se kjo është të tim një. Do me tonë vend të mështrije. Nuk e di një të që më është. A në me në mba të të dhejtë, Po ko është që e rrëta? A jo ka është kërë në mështetia, në që nëse kam dhe i qëtë diqka. E, në në shkën bashkë, shkën në që atë janë ma rrëte. Këtu ka dhe në banë ma patë, a dhe së ka njërë. E jo, shkën në vjetë të besa, të luftu. Të luftu dhe rënditë e rëtini. A dhe pëta jo ka ma rrëte, në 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 vërdojnë. Jemi njërë. Njërë është laj fortetë, kam parë. Nuk e ti, s'ko pëse mi jetu ona, nuk o arsije, një që këto zuna, a më për qëka mi jetu, në mes të ferri. Një ditë ka më bo mirë, për ata dhe për luftonë, nëse jo për njëve, për gjeneratat e reja. Thank you.
kush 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 me ju ngu o men Kastën kush me ju ngu sa të prala me kalzu Gati me ju shku qonë ma të zi Syra bardu qonë do të bardu Të shku pare na me mardu Jeta ses duhet prit një dit bardu Një dit bardu Ratata, ratata Shumë në zed është bereta Mafia connect Shumë për bare shumë të es Shumë bëdhe vas shqip vjet Tani bëhet kes Shumë tjeri para syve Daj në të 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 A gjetë në e sa? Jo, nuk gjetë, a kishë shumë t'infektu në rrugës, me zi që fështoha vetë. S'ka borë, na? Dërra dhe pak, ku me dalë me lypa petone. 2 km prej këtu i t'i pashë një vend banemish atë. Po shkojnë a bashkë të si e sigur t'i menajtë të vetë. Së mujë mu me hecë. Ajde i fort jetë. Së bashkë e dalëm si gjithë shek në dalë. Edhe sa fishek me plumat kanë vetë? Të fundit e kam tash. Probleme bo për gjithë shka. Duhet me dalë me ecë ma shpejt. Me gjithë vend banime. Kemi munges për... Gjitho sen. Po mdo këtë është kam vjen fundi. Jo, nuk ka fundi. Ko me të sot 13 km për ty. Ko më shkuo për te i vendeve që janë të rrezikshme për i virusit. E kur të kthejna? Kur kthejna shok jem të regon që ka i vje fundi. Po që unë hatri jetë se... Thank you.
të vënove. Jom shumë hot, ofër me e njësh, ugly bitch. Qyre vetën tim pas qyre.